çështjet politike, ekonomike apo sociale. Ato bizneset vogla unë mirë kuptoj që kanë shqetësimin e familjeve të tyre, kanë ato që u tha pak më parë, 250.000 lekë të vjetra në muaj është pagë minimale, pra nuk është ç'është biznes, ajo është politikë sociale. Pra, do të ndaj mendjen që këto 60.000 biznese. Po. Ne do shohim dhe do mbajmë një qendrim si shoqëri, që le të bëjnë politika sociale me politikat fiskale, pra mos i lacmojmë ata, le të jenë në pjesën informale të mbijetojnë. Apo do bëjmë diskutimin ekonomik, që ne në ekonomi tregu do i pranojmë gjitha bizneset njësoj, si masë, si vogël, shteti do t'i trajtojë dhe do të këngulli që t'jenë formalizuar. Tani, në këto 28 vjetë ne kemi e qurë, herë me i parim, herë me i tjetërin, diku kemi kapur një gjithë i gërë. Të thoja, që shpjegoj dhe pozicionin dosha politikë. Në 2009, kryeministri Rama thoshe shprehimisht, i shkruaj me shqetësim të veçantë, sepse kemi gjithë solidaritetin tim, thoshe bizneseve, kundër masës së qeverisë për kalimin e subjektit tuaj nga 8 milion lekë, 5 milion lekë, në këto kohë të vështira thotë do shkonin në falimentim masiv. Mos ma kthe vetëm ministri, jo, po kthe tani te momenti. Dhe çfarë ndodhi në atë periudhë kohë? Pra, qeveri, politika thoshte që do keni falimentime masive, do shuhen biznese të tjera me radhë. Në 2010-ën 76.000 biznese, në 2013-ën 84.000 biznese. Numri i bizneseve u rrit. Dhe pa patur nevojën për gjithë politikat represive të qeverisë, të qeverive, për të kapur formalizuar ekonominë. Pra, parimi është i njëjtë. Ky është i debat teknik, por mua është tërë. Problemet reale të ekonomi shqiptare që ndrojnë diku tjetër, që politika pa të dyshim që po e shëndronë. Më fu dhe në të vëshëja,